Elhamdulillahi Rabbil Alamin Was salatu was salamu ala Rasulillah Falenderimet i përkasin vetëm Allahu të madhuruar Bekimet dhe pasha ti qofshin bi profetin tonë Muhammedi a.s. Të dashur lezër të nderuar, Do flasim shkurtimisht për edukatën që duhet të ketë vizitori i qytetit të profetit e rejselam. Cila është edukata, që lidhet me vizitën që i bën besintari, qytetit të profetit e rejselam. Do të dim fillimisht se Mekja dhe Medinja, janë dy vëndet më të dashura të kryuës e gjusis, si shna ka lajmëruar për këtë profetit e rejselam. Do të dim që tashtu që profetit e rejselam lindi në Mekja, dhe më pas shkojë në Medinë e atje themeloi shtetin e par, atje ndërtoi xhamin e par Kuba dhe xhamin e tij. Atje ndroi jetë, atje u varros trupi i ti tij i nderuar dhe ishte profeti alayhis salam ai i cili me lutin e ti Allahu i madhëruar e bëri të begat me dinën, me begatit të dy sa begatia e mekës. Transmetohet që profeti e Islam ka thënë në lutjen e tij: Allahumma ij'al bil Madina dhi'fi ma ij'alta bi Mekka min al baraka. O Zoti o Allah, bëje e Medinën dy fish me bereqet nga bereqeti që i bëre Mekën. Si shka ardhë një hadith tjetër, se me kja u bë e bekat me lutjen e Ibrahim të selam, dhe me dinja u bë e bekat me lutjen e profetit tonë Muhammed a.s. Profeti a.s. e donë të, medinen, të me dinën e donë të me dinën me dashurit të madhe. Së të mos pas i bëri lutjen Allahu të madhëruar, ku trasmetohet që a jesh lutur Allahumme habib i lejnë al-medine ke hubbina meke au eshed. O Allah, në abajtë të dashur me dinen, si dashuria që kini për meken edhe më shumë. Transmetohet se kur profeti Ali Selam, kthehesh nga uftimi, dhe shikon të muret e rëthuës të medines, nëziton të dhevenet ti, nga dashuria që kishte për medinen. Dashuria që ka bisintari për medinen, për qytetin e profetit alay salam është prej sunetit dhe është prej besimit sepse profeti alay salam e donte Medinën dhe besimtari do atë që ka dashur profeti alay salam prandaj është prej besimit të besimtarit është prej besimit të besimtarit të afrohet tek Allahu i madhruar me dashurinë e atyre gjërave që profeti alay salam i ka dashur Vizitori i Medinës, i qytetit të Profetit e Sallam, duhet të njehet me disa rregulla. Duhet të njehet me edukatën që ka vizitori i qytetit të Profetit e Sallam. Edukata e parë është: Besimtari duhet të përmbahet faljes së namazeve në Xhamin e Profetit e Sallam sepse vlera një namazi në këtë xhami është sa 1000 namaze në krahasim me xhamitë të tjera përveç xhamisë së Qabes Kabes. Siç na ka lajmëruar për këtë hadithi i profetit sallallahu selam, ku thot vlera e namazit në xhamin time është sa 1000 namaze përveç namazeve që falen në Qabe që janë sa 100000 namaze. Shdo namaz që falë besimtari në gjemin e profet e selam, qoftë namaz farës, qoftë namaz nafile, ose shdo namaz gjenaze, vlejnë më shumë sa njëmi namaze në krasim me ato namazë që i falë në gjemit e tjera, përveç namazit që falë në qabe. Gjithashtu përja shtohet në këtë rast, namazet, që janë sënet të falën para ose mas namazit fars, nësi falën në vëndi ku banon është më e mira, është më e mira sepse ke zbatuar atë që ka bërë profeti Ariselam. Prandaj, namazi në gjamin e profeti Ariselam është nga rastet më të mira për të funizuar me pun të mira, për të funizuar me dhevoqëmërit. Allah i madhuruar thot, e të zëvëdu fe inë në kajrë zëdit të kua. Dhe furnizohuni me punë të mira me dëvoqëmëri o besimtarë, dhe dijeni se furnizimi mëj mirë është dëvoqëmëria. Edukata dytë, është pëlqyëshme që të shkoj besimtari të vizitojë varin e profetit e profetit a.s. dhe të japi selam ati. Pra, është e pëlqyeshme që të shkosh tek varri i profetit Ali selam dhe të japësh selam. Kur afrohesh tek varri, drejtohesh nga vari dhe jo nga kibla. Qëndron me edukat, por jo të qëndrosh me qëndrimin që qëndron në namaz. Kjo nuk lejohet dhe është rrisi në fe. I jep selam profetit Ali selam por pa e ngritur zërin me zë të ullët thot, Esselamu alejke ja Rasul Allah. Pa që Allahut qofë mbi ty o i dërguar i Allahut. Dhe nuk e ngren dorën e ti duke përshëndetur varin. Drejtohet një hap, hesën para një hap, dhe i jep selam Ebu Bekrit radi Allahu anhu. Dhe më pas, bën një hap përpara dhe jep selam Umerit radhiyallahu anhu. Do të dim në lidhje me selamin ndaj profetit selam nuk lejohet të përcjellim selamet që na porosisin vëllezit tan nga vendet tona. Nuk lejohet të përcjellësh selamin nga filane dhe fisteku. Kjo nuk është e lejuar. Gjithashtu, në momentin kur mbaron dhënien e selamit, nuk ndalesh për të bërë dua as nga drejtimi i varrit dhe as nga drejtimi i kiblës, por se vazhdon dhe largohesh. Edukata e tretë është e pëlqyeshme të vizitosh varrezat e Bakijes. Këto varreza janë afër xhamisë së Profetit e Selam dhe qëllimi Për me vizitën e këtyre varrezave është i japësh selam të vdekurve. Qëllimi me këtë vizitë është të përkujtosh vetës tënde vdekin, duke parë të vdekurit e varosur, dhe se ti je na të rukë, na të drejtim, duke shkuar në uftimin tëndë, duke kaluar në botën tjetër shumë aferë. Gjithashtu, përkujton vetën se vdekjen nuk e ndalë as pasuria, as pushteti, as krenaria dhe as fama. Pre qëllimeve të vizitës e varezës së, së bëkijës, është një gjallja e sunetit të profetër e selam, sepse është trasmetuar se profetër e selam e ka vepruar këtë gjë. Gjithashtu pre qëllimeve është, ti bëjmë mirë të vdekurve me lutje tona, duke i dhënë selam dhe duke dhe duke bërë lutje për ata. Dhe nuk lejohet që në Varreza të lutesh me një lutje të veçantë për veten tënde, porse lutja e veçantë është për të vdekurit. Dhe nuk lejohet të marrim nga Varrezat e Bakijes dhe ose gur për bereqet. Edukata 4 është vizita e dëshmorve të Uhudit. Vizita ku janë varosur dëshmorët e Uhudit. Dhe qëllimi është të njëjta qëllime që ne përmendëm në vizitimin, në vizitën e varrezave të Bakijes. Dukata e 5, edukata e 5 është të vizitoj xhamin e Kubas. Të marrë abdes tek vendi kubanon, dhe të falet në gjamin e kubas. Dhe shpërblimi i ati cili vepron këtë vepër, është si shpërblimi i ati cili ka bërë umre. Këtë e ka përmëndur Profet e Risalam. Subhan Allah, shfar e madhe. Ishte Profet e Risalam që shkon të të gjamin e kubas zhdo javë, ditën e shtunë. Të dashur lezër, këto pes norma të edukatës që ka vizitori i Qyteti i Madinis, të Medinës të, të Profetit e Selam, janë rregulla dhe norma për adhurimeve që i bën ai i cili e viziton qytetin e Profetit e Selam. Prej këtyre 5 normave, dy prej tyre i përfshijnë dhe gratë dhe femrat. Vizita dhe falja në xhamin e Profetit e Selam dhe në Kubah, ndërsa të të, të tjerat Vizita e varrit të Profetit e selam dhe vizita e varrezave të Baqijes dhe vizita e varrezave të Uhudit është vetën burat, si e lejuar vetëm për burrat sipas fjalës së saktë të dietarëve. Kto 5 punë dhe vizita kryen si adhurime dhe nuk ka diçka tjetër shtesë mbi këto 5 norma dhe rregulla. Porse i lejohet besimtarit të vizitojë për kuriozitet dhënde historike në Medinë, por këshillohet të mos e humbi kohën duke shkuar dhe duke vizituar vende të tilla, por se për aq kohë që ai është në Medinë, ta shfrytëzoi kohën e tij duke u falur në xhamin e Profetit sallallahu alajhi nga namazet farz dhe namazet nafile. Elus Allahun e madhëruar t'ja letësoj haqin dhe umren haqinve të t'i viti dhe e lusë Allah në madhëruar t'ja pranoj adhurimet haqin e tyre. Walhamdulillah, wassalatu, wassalamu ala rasulillah.